Trupi ju e flet. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma fam. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Roy, mirëmbrëma Alis. Mirëmbrëma dhe atyre që uthojnë, ata që ecin me makinat e tyre. Ata që po kthehen nga protesta tani për të shkuar drejt banesave të tyre. Kudo që shkojnë, kudo që shkojnë. Mirë, mirëmbrëma, jemi kthyer në ju flet trupit të shtunën në datës 11 shkurt. Pra, unë këtu me fonin me jetë, për çdo emision fon unë mendoj që ta nisim gjithmonë me atë që ti vetëm e thuar sa i përket gjuhës trupit. Ne ti ndajmë në përqindje pra sa flasin ne me anë gjuhës trupit. Vetëm kaq. Duke vënë ty për herë. Okej. Atëherë, po të themin. Ne flasim kur komunikojmë me dikë tjetër, kushdo qoftë ai, flasim sipas studimeve, 55, rreth 55% bëhet vetëm me gestikulacionet e trupit ton, duar, sy, gjithë trupi, gjithë këmbët e tëre. Rreth 38% merr zëri, zëri, nuancat e zërit, tonalitetin që kemi, dhe vetëm 7% merr vetëm fjala. Ne gjithë ditën merrem me këtë 7% që harrojmë pjesën tjetër. Pra 93% ne e injorojmë çdo ditë. Në çdo hapje emisioni ta themi këtë fono, pastaj fiksuar gjithë mbylljen se çdo thot atë për kthesh pra dhe të dekriptosh gjuhën e trupit. Po. Mirë fono, temën e sotme, to çka dosh po. Temën e sotme do ta bëj të mundur një sondazh, na hapi si punë dhe si temë, një sondazh që është bërë së fundmi, sa i përket divorceve, pra ndarjeve në çift. Po. Po, dhe kjo na solli. Dhe kjo tregoi pra ky sondazh tregoi pra që ka një trend shumë të lartë në rritje të çifteve që ndahen dhe shkojnë drejt divorcit. Por nuk është kjo tema që do flasim për sot. Ha, por tema, kjo zbulon atë që do të themi pak më vonë, ka të bëjë me sinjalet pasi dy pra ai dhe ajo pra janë kthyer në isha. Po. Dhe duam dim tani se si funksionon kur një ish pra ai kërkon të kthehet ke ajo. E kuptova, e kuptova. Atëherë. Ti do të mësosh se çfarë bën ishi i ndar që do t'i afrohet pa do të rikthehet, pa do të rikthehet tek ish partneri. Atëherë, kemi parasysh. Kur kemi një ndarje sepse diçka është prishur mes këtyre dyve. Pra kishim një ekuilibër që u prish. Okay. Arsyet mund të jenë nga më të çuditshme. Por kryesoret janë është se ai nuk ju do më. Nuk ju do më. Ë? Ose marrdhënia e ndarjes, ë? Ë? Po ka shumë arsye, ekonomike, financiare, marrëdhënie seksuale, do të thënë janë shumë arsye që u ndan. Tani janë ndar, pra janë ndar, ai ajo, tani janë kryer në ish. Tani në qoftë si ky ishi, ishi po flasim pra ai i dërgon sinjale zonjës apo vajzës. Këtu duhet kemi parasysh se çfarë bën ai dhe çe shtyn atë të vi këtu. Këtë duhet zbulojmë, sepse vetëm në këtë mënyrë ne mund ti ndihmojmë zonjushat apo zonjat, të cilat ndodhen pas një ndarje dhe ishi fillon t'i dërgoj mesazhe. Mesazhet mund të jenë me celular, mund të jenë me rrjetet sociale, mund të jenë edhe me anë të shikimit, me anë të takimeve, ball për ball, me anë të miqve, shoqeve të përbashkëta, të cilët i dërgojnë mesazhe se ai do të të takojë. Pra, më qartë, pra, ai dhe ajo nuk janë më, janë ndarë. Një ditë mirë, pra, si rrufen në qellë të hapur, ai i dërgon një SMS vajzës që mund të jetë ose ish gruas, një mesazh që mund të jetë çfarë mund të jetë fami për shkakun. Që mund të thotë që unë ka filluar një punë të mirë. Dëgjoj. Varet si çfarë ka ky mesazh. Okej. Në qoftë se ai fillon te ky mesazh apo tek ai shkusi, tek ai që do t'i bashkoj këta se mund të jetë edhe njëri, aq i vetëm, i thotë, "Shiko, a ti po jetës në shumë biznesi, ose mua po me jetës në shumë biznesi tani që jam vetëm, dhe fillon të atregoj këtë, jam rritur kështu, kam bërë këtë, kam bërë këtë, kam bërë këtë, kam bërë këtë, stop! Kjo është një mënyrë, kur ai të dërgon këtë mesazh të tillë. Por, kemi një tjetër, ai fillon të tregoj për punën e ti të re, tregon për makinën e ti, tregon për shtëpinë e re që ka bërë, pra, duhet të kemi parasysh, se ju, po t'jep mesajin, se ju keni humbur një djalë të mrekullueshëm. Mirë fone, nisim... Aty ku e lam. Aty ku e lam, por e nisim me falenderimet për miqtë tanë, që vjen humbur këtë emision, sidomos Prince Adriatic Resort, te Krana e Hedhur. Mos harroni, është një lokacion atje, në krah të Ranës Hedhur, aty ndodhet një super, super, super hotel që quhet Prince Adriatic Resort. Mos harroni, nesër, apo pas kurash 4 muaj. Mos vëni të qisonte, qisonte më edhe fundjavën, jo vetëm për festë. Ne që do keni oferta për Shën Valentin, keni nga të gjitha
guzhina është fantastike, hoteli mrekullueshëm, pamja mrekullueshme, unë nuk kuptoj pse rrin këtu më 72 km larg nga Tirana. Nëse, ja, ju përshëndesim. Po e gjej makinat që mjeshtër shtjevin, kuzhinën e famshëm. E përshëndesim. Mirë, kthehemi tek tema e sotme. Po flasim për ishat fon, a? Po. E lëm tek pjesa që ai ka dërguar një mesazh. Ai ka dërguar SMS. Po. SMS apo s'ka rëndsi. Duhet kemi parasysh një gjë aty. Pra, u kujtua ishi tha për ish partnerën. Nuk duam ti paragjykojmë të gjithë. Po. Sepse do të flasim përse ai e bën këtë, por do të kemi parasysh që në rastin më të mirë mundet që ai të ketë kthyer mendje dhe të vijë me sinqeritet të madh tek ajo që ka qenë më përpara. Por kjo është në rastin më të mirë. Ne do të analizojmë rastet pse e shtyn atë të bëj këtë gjë, që të rikthehet tek e dashura e parë. Por ajo që duhet bër e parë e punës është që ju të mendoni me kthjellësi, me gjakftotësi, të rini të mendoni çfarë e shtyti atë që të kthehet tek unë. Duhet të bëni një analizë të fortë. Nëse nuk e bëni dot vet, se nuk mundeni, për arsye të ndryshme, mund të drejtoni një specialist, qoftë një psikolog, qoftë një coach, mund t'u hapi horizontet dhe ju të vendosni se çfarë do të bëni në jetë. Sigurisht psikologu nuk të thotë që ti bashkohu apo mos u bashko, jetë ti që vendos. Unë kam gjithë shumë qifte kanë kaluar këtë situatë, fond dhe kanë kaluar dhe kalojnë. Dhe kalojnë këtë situatë. Por duhet kemi unë kam përshtypjen, ajsa e njoh këtë marrëdhënie, se të gjithë e kemi përjetuar, por kam përshtypjen si puna e gatimit dhe ushqimit dhe menus, nëse jemi mësuar në një menu, kemi shkuar në një menu tjetër dhe vjen puna që kjo menu edhe na mërzitet, nëse ma kupton. Pyetja kryesore që duhet të bëjmë aty, mos të lodhim njerëzit, është a duhet të kthehem më tek ish? Kjo është pyetja kryesore. Këtu duhet të ngulmoj. Kjo vajza, gruaja, duhet të rritë vrasëmendjen. A duhet të kthehem më tek ish? Çfarë e shtyn atë të vi tek unë përsëri? Po çfarë shtyn më fona? Pra, janë shumë arsye. Unë do të rendis disa, sepse ardhja e këtij ishit, domethënë ka nga ata isha që vënë vin, këtë punë lozhin, këtë bëjnë, vjen ca ditë, ca muaj i vjen vetë. Janë si punë herpes që na dalin për buz. Ja, këtë tillë njerëz janë, megjithatë, ai mund të ketë një arsye për shembull që ti pëlqej marrëdhëniet që ju keni patur në shtrat me të. Mund të jeni gjën shumë mirë. Po. Dhe është një arsye kryesore, e rendisim këtë, se po të kemi parasysh piramidën e Maslow, është në fund të piramidës të bazat kryesore, siç kemi ajrin, oksigjenin një gjë është, ushqimin, krevatin, gjumin, është te marrëdhëniet tona seksuale. Është në fund piramidës që po plotësuan këtu, nëse aty i mungon, ka mundësi të kthehet. Po duhet keni parasysh pse po kthehet. Kjo duhet të dhënë përgjigje. Ai për shkakun, ai shikon që ju jeni bërë më tërheqëse gjatë kohës që keni ikur nga ai. Ky ndryshuar look, ky ndryshuar ecje. Po si duket diria, largimi nga ai, si duket. Ka dhënë një tis tjetër, se ti kujdesesh shumë për veten, sepse ka një gjë. Zakonisht kur jo të gjitha femrat, po edhe meshkujt, në çështje e kapën gjaun e tyre, domethënë njëri tjetrin, ne krijuan çiftin, fillojnë dhe e lëshojnë veten. Domethënë nuk mbajnë më si më parë, nuk bëjnë atë kurimin e flokëve të veshjes, nuk janë më aty dhe e lëshojnë. Në çast që ndodhen vetëm, duhet edhe kërkojnë të bëjnë të pëlqyeshme dhe fillojnë të mbajnë veten, të shkojnë në palestër, të japin, të kujdesen për trupin, të ecin ca kile të tepërta që mund të kenë. Për asetet. Pra, ti mund t'i jesh bërë joshse tashmë për atë. Është një arsye. Edhe ky është bërë pishpam. Po. Dhe ai ka një gjë, sepse mund të ndodhë që ai të dështoj vetëm, duke ecur vetëm, ndërsa ti si femër je bërë suksesshme. Ke ecur në punë, ke përparuar, ke arritur rezultate. S'ka rëndësi se çfarë fushë, ti ke ecur përpara se ai. Ai tashmë thot e humba. Ti kthem edhe një herë. Ta rifitoj edhe një herë atë, sepse është gjuna që unë mos ta kem atë. E kisha për një budallëkun tim undave. Pra ka arsye. Kto duhet ti tani se çdo në iPhone është punë tjetër, por në këtë pikë gjithë barra i ngel vajzës ose gruas sot ta mendoj. Ajo duhet të përgjigjet pyetjes. Pse u kthye? Unë duhet të kthem tek ai. Pse? Pse? Pse u kthye? Mira ai do gjithë këto. Unë çdo fitoj nga ky bashkim, po arritëm të gjejmë këtë. Pse duhet ta bëjmë këtë? Nëse ajo duke njohitur, sepse ndarjet mund të jenë
mund të jenë për disa kohë, mund të jenë me muaj, mund të jenë me javë, mund të jenë me vite. Edhe hapësira e kohës duhet diskutuar. Por ti e ke njohur. Ti e ke njohur. Prandaj, nëse ti e thret për herë të dytë atë në duel, duhet të kesh parasysh kë pofton. Pofton një të njohur, nuk pofton një të panjohur, që ti mund të gabosh. Po fton një të njohur. Po mirë, fon, çfarë nuk gjeti dashuria e re, zotëri jam fjalë që po flasim. Ah, dëgjoj. Kjo do të kthehet pas tek ishi. Dëgjoj. Siç duket, gatimi, ai mund të ketë një të dytë. Por ai fillon të krahasoj gjërat. Ah, pra, duhet të dalim pra krahasoj. Ai mund të krahasoj gjërat. Në çfarë pellgura është? A di ka një gjë, ta kam thënë, ta kam thënë, e kemi thënë disa herë nëse më thon. Ne meshkujt bijem në dashuri dhe martohemi dhe zor se na i heq njeri nga mendja dhe nga shpirti me atë femër e cila ngjan me maman ton. Në qoftë se ajo ka pikat përbashkëta me nënën ton, ne do ta dashurojmë atë vetë shumë herë. Në qoftë se ajo që ne dashurojmë, që duam, jo dashurojmë se është fjalë tjetër, nuk i plotson këtu, probabiliteti për të ndarë shumë i madh. Kur ai tjetri shkon tek ajo tjetra dhe thot shiko, se ajo tjetra kishte shumë pika të përbashkëta me mamën time, ç'bojun këtu me këtë? Pra, kjo mund të jetë një arsye që ai të kthehet. Por nuk ta thot. Nuk ka thot këtë krasim që ka bër, por ai gjen mënyra të tjera për t'u ofruar. Po, tani me partneren e parë, zotëria ka qenë kanë kaluar mirë. Kan pasur dhe një rreth shoqëror fantastik, ëh. Po, kanë kaluar net dhe ditë fantastike së bashku, sepse janë dhe grupi. Po, ku ka shkuar tek partnerja tjetër dhe mbas disa kohësh kanë kuptuar që rrethi i shoqërisë së kësaj partnere së prerë nuk është ai që ka qenë i pari. Ndikon kjo që ky të kthehet tek dashuria e parë? Për shoqërinë jo. Nuk kthehet për shoqërinë, ai mund të kthehet për arsye tjetër, por shumë mund të jetë një arsye, mund të jetë se ai kalon krizë financiare. Krizë financiare. Ai mund të mos ketë më para që të jetojë ashtu siç ishte me ty. I lirshëm me atë bollok. Kriza financiare. Vetë u kryet afon tani, çdo tani tani. Tani atë se di un. Ai do të kthehet pikërisht atje ku kishte një bollok. Dhe në qoftë se ju keni financë të mirë, ai do të vi. Mos flasim për raportin kush duhet të ketë, kush duhet të sjellë më shumë në shtëpi, sepse do flasim një temë tjetër. Kjo është shumë ashtu. Tani kjo është rasti më bastard i mashkullit të fono, që por, do të kthehet për interes ekonomik tek partneri. Edhe gjua e trupit të atij personi, i cili vjen, ndryshon dhe jep shenja dhe me gjuhën e trupit që do t'i themi më vonë. Okej, mirë, i kthejmë Madonës. Madonna një ftyrë që ngutare famshëm. Madonna, nga Vlora. Nga Vlora Madonna. Mirë, kam shumë të mirën atë. Okej. Po kthehemi përsëri. Jemi kthyer përsëri, por e nisim me kompaninë sigurimi Atlantic Fund, patjetër që në këtë kohë të vështira, që po ndodhen edhe në Turqi pra për tërmetet, por urojmë patjetër. Me një sigurim fare të thjeshtë atë. Vetëm urojmë që mos ketë kur tërmete pa. Sigurisht, po me 100 euro, me 100 euro merr 100.000 në rast të tillë. Siguroni 100.000 euro, pra me 100 euro të paguara tek kompania e sigurimeve Atlantic. Fantastike. Fantastike që ne 100 euro i kemi një palë kputç. Okay. Po është për të qeshur. Mirë, për gjëra që janë sintetizuar tani në emision tonë patjetër. Po flisim... Kjo temë shkon më tepër grave dhe vajzave që janë divorcuar. Dhe nëse do të merrni një sinjal, pra një mesazh nga ishi, foni ka marrë përsipër të shpjegoj disa arsye dhe shkaqe pse ishi kërkon të kthehet pas në historinë që ka lënë dikur. Po fam. Pra, e tham arsyet e tham që ai po kalon një krizë dhe ai mund të kthehet për arsye ekonomike tek ju, po duhet të kem parasysh se ai dëshiron t'ju kontrolloj. Ka një dëshirë të papar, ka njerëz që duan të kontrollojnë edhe pse janë ndar, po e drejtë. Ai do vazhdimisht të jetë me ju të. E ka kokën gjithmonë atje tek. Besoj që duhet të bëj një ndryrë, tregoj diçka shumë thjesht. A po një histori fantastike. Pa. Shiko. Nuk ka vetëm nga ta isha të ndarë, po ka dhe brenda një çifti të cilët jetojnë një ndarje ose parandarje të themi, ndodhen në paradhom të ndarjes. Sepse më thot dikush, kam gjetur mesazhe të gruas me ishin. Pra ka ardhur një rast në klinikën tënde fund dhe më thot po kështu. Ç'të bëj? If pam të gjitha ato që më tha, i shqyrtuam, i vumre, nuk kishte tradhti në mes. Kishte vetëm mesazhe. Komunikime normale, komunikime normale, ishte pjesë okay. Për fëmijët e njëri tjetrit. Ishin dakord pas shumë vitesh të dy. Ky gjeti këtë dhe u alarmua. Ka filluar grua të më tradhtoj. Deri tani kemi gjë, s'kemi gjë. S'kemi gjë, por këtu ka dy mentalitetin. Pra sa mentaliteti jone duron po, që të kemi një komunikim të partnerës me ishin, sepse edhe një komunikim normal. Ne kemi durojmë kaq se durojmë. Se durojmë, ne shqiptarë se durojmë. Nuk është punë shqiptare, është punë karakterit personal. Okej, karakteri. Dhe i alarmuar ç'të bëj? I tha të shoqes, i thash,
zgjidhe me gruan. Ulun i bisedonin. Dhe ajo, qelloi njëri i mirë, u rrëfyë, thënë, ka ndodhë kështu kështu ta, e kam takuar rastisht. Diku që shkojmë aty, në takojnë rrugët tonë aty, që takojmë që. Po, që të bëjmë? Rri, mos bëjnë zgjidhë. Prit. Kjo është. Prit, të shikojmë që farë të ndodhë. Në qofë se ajo vazhdonë, shikojnë që ti, atëherë reago. Në qofë se ajo e ka përseu, ishte një ditë, apo dy ditë që ata patën shkëmbim, dhe u la kjo, prit, mos reago. Unë kam menduar, ti përgjoj celularin. Ishte futur në të... Pa, e kështë barë, e kështë barë. E thash, mbaro këtë punë, sepse po së murë vete. Në qofë se ti, vendosë që të ndjekësh, do së murësh vete në hapa sapi. Nuk është ky qëllimi i një mashkullit për të kaluar. Gjelozia kishte bërë punën në fund. Po, kishte bërë punën. Kishte hyrë në çdo. Po nuk mundesh dot, nuk mundesh dot as femra mashkullin, as mashkulli femrën. Nëse ajo ka një dëshirë për të tradhtuar dhe për të ikur, do të tradhtoj çfarëdo që ti bësh ti. Pra, mos të sëmurni nga kjo. Nëse keni atë sëmundjen e keqe dhe mendoni se ajo u tradhton, më mirë ndahuni sesa të vuani dhe të sëmurni veten tuaj në pafundësi. Por kanë ata tipët që pavarësisht se janë ndar, e gjurmojnë prap nga pas. Këtu do ta lidhja historinë. E gjurmojnë prap nga pas ishin neuroz, por psikoz, të keqen e neurozës, psikoz, sumuren, janë as ilaçe si bën gjë. Kalojnë në këto. Megjithatë, vazhdojmë përsëri tek pjesa kryesore që po flisim. Ja, edhe një këshillë se shumë interesante që më the. Jemi në këtë momentin kur një çift ka probleme, pra dhe po ndahen. Ndërkohë vin para, ndoshta vin para psikologut. Ajo këshilla më intrigoi pak. Shumë e bukur. Çfarë i këshilloni ju si psikolog një vajze që po kërkon të ndahet kur vjen në klinikën tuaj? Po, varet ishi. Në çastje është ndarë, do të thosh. Po pra, në çastje është ndarë. Ah, ka një, të gjithë psikologët i japin një ilaç të vetëm. Çfarë ilaç pra? Ngopëm me qaj. A vetëm qaj? Qaj. Qaj, zemër qaj, një ditë, dy ditë, tre ditë, po kënaqu njërë me të qarë. E të pastaj, e çliron, po, e çliron, dhe pastaj, fillo, shijo jetën si ta do shpirt jetë. Si kur s'ka ndodhur asgjë. Fillo të stoj. Qarja një vitë? Qaj, dy ditë. Një vitë? Një vitë? Ja, pastaj, kalon së mundje. Po një, ose dy ditë është e lejushme. Po, dy ditë oke, kuptoj. Ajde një javë misi. Me misi. Por, duhet fillosh të jetosh jetën sikur s'ka ndodhur asgjë. Ke shpëtuar nga një njeri i keq, i cili nuk të do më. Mos kërko më. Po edhe djemt këshillohen me këtë formulën, edhe djemt duhet të qajnë. Më vjen çudi, futen njerëz, të bëjnë mesazh. Të lutem jep një këshill që si ta kthej unë të dashurin tim pas. Si? Ta kërkon si këshill sikur është betadin ajo, është këshilla jote. Do lyesh platën. Nuk është. I them, pritë shikojmë se mos e keni ju fajin dhe se ka ai. Mase ju e keni bërë dëmi shumë të madhe, ai nuk ka se si të kthehet, pavarësisht dëshirës, sepse një arsye ka patur që është larguar. Jo, ai e kishte fajin, po do pse e doti kur e ka fajin ai? Pse e do atë fajtorin? Pra, duhet të rish, nuk presin, e duan me sekond, mas gjith tani. Po sigurt të mos ja erdha unë të bëj seancë me ty thotë ose me kolegët, edhe nuk kthehet ai, ç'të bëj unë? Ti dash lekët unë? ka të tilla gjëra të çuditshme, ka që por nuk po merrem me atë. Por kthehemi tek ajo e parë. Tani një burr kërkon të kthehet tek ish partnerja. Por zbulohet sipas jush fono, pra zbulohet që ai ka interes për të kërkuar para. Është vërtet? Po, ka të tillë. Po, ka të tillë burra që kthehen sepse duan ti marrin paratë, i zhvatin para. Dhe ka shumë zonja, mos themi emra, që i njoh, më kanë ardhur, i njoh, që janë afruar duke jo dhën para. Po mirë, duke humbur pasuri. Nuk kanë gjë të keqe. Tek e fundi, nëse kanë një marrëdhënie të mirë, nëse ja thot troç, po kaloj një moment. Nuk po... i thot që un po vi për të shfryzuar paratë e tua atje. Okay. Më keqja është, a pra provokojnë nëpërmjet dashurisë pasaj? Po pra. Është e fshehur dhe interesi për të marrë para. Më keqja është kur ai është i martuar me një grua tjetër dhe vjen te ty të bën këtë punë, këtë presion, që ti merr paratë. Po, nëse ka luajt mend se kush kjo zonja që po sigurisht që ka luajtur mend. Ka luajtur mend. Ajo kujton se ju kthye dashuria. Ishte vetëm, por nuk po flasim për ato. Kthehemi tek pyetja e parë. Qartë. Pse duhet që unë të bashkohem përsëri me ishin? Po i dhe përgjigje kësaj pyetje e ke të gjithë zgjidhur. Por nëse ti nuk jep dot zgjidhje, tham duhet të shkosh tek një ekspert, nëse nuk e bën dot vet. Po vazhdojmë te tjetra. Kur ai ju kontrollon gjatë gjithë kohës ju ecni.
me kë shkoni, ku vajte, ku pit kafe, ku dolit, ku... ka njerëz të tillë manjak nga pas. Mm-hmm. Mos i thoni vetes se ky është i dashuruar me ju. Ky është i sëmur me ju. Pavarësisht se ai jeton vetëm apo i martuar, ai është i sëmur. Kujdes nga këta tipa. Kujdes ka. Apo patjetër. Kemi në rrethet tona miqësore, shoqërore, me shok, me miq, kemi plot të tillë. Tani ti je kontakt me po, me këta njerëz von për hir të punës që bën. Po keni parasysh se ata afrohen edhe për një gjë tjetër. Nga të mirat që ka patur me ju, mm-hmm. nga të mirat, dhe ai i kanë ikur shumë privilegje të shoqërisë tënde, të miqësisë tënde. Ai do që ti fitoj sërish dhe do të afrohet vetëm për këtë shkak. Të gjendet dhe të ndihet dikush i siç ka qenë më parë. Është penduar për atë. Mm-hmm. Po jo se ju do ju. Okej, okay. Mirë, pik për momentin, pik, do kemi pas pak. Mirë, nga shumë këshilla që e foni, u kthem fal. Një këshillë e vlefshme për gjithë djemt që janë ndarë dhe që do të kthehen se partnerët e ish partnerë patjetër. Unë dhe foni jam një këshillë, pra le ta provojmë një herë Delta Donin dhe qumshin dhe Kosinajka produkte. Vetëm më fantastike Delta Don, mos harroni. Oh, të keqen. Por jemi këtu fal. E, sepse e nxim fare situatën sepse ka dhe burra që duan kthehen seriozisht tek ish partnerë apo nëse. Po, ka dhe nga ata. Kemi nxjerr vetëm elementet sikur ka hire në mes. Nëse ndodh historisë duhet të gjeja më mirë, nëse ai është kthyer me ndërgjegje të plotë që duhet të kthehem përsëri tek ajo që un kisha. Unë ju uroj më të mirat dhe e bëfshin atë, por ne kishim për qëllim ose kemi për qëllim të themi kujdes nga e keqja. Kemi të drejtën të themi kujdes nga e keqja. Ne të treqim vërejtje ose të treqim vëmendjen vajzave dhe zonjave të cilat kanë kontakt me ishin e tyre. Do të thoshë një diçka tjetër. Mm-hmm. Një arsye që ai do të afrohet është se ati i pëlqen ti bëjnë lajka. Të lajkose. Po. Ja, ai dëshiron që ti bëjnë lajka sepse ti nuk mund ta harroje atë. Domethënë ti thuash ti, shikoj, asnjëherë s'të kam harruar, ti ke qenë i dëshiruar për mua dhe ai ka qejf që ti dëgjoj këto fjalë nga partnerja. A kthehet me këtë qëllim që të dëgjoj lajka. Nëse ndodh kjo, kjo është fatkeqësi. Pra të rasti keqe me vono, po të rasti keqe mirë, jo, po rasti në mirë kur po një po ka nga ata që kthehet sërish sepse është bërë pishman, po, ka bërë një zgjidhje të gabuar në jetë. Po mirë, ka nga ata që pendohen, ka nga ata që pendohen, por në fillim është mirë që të pra foleja ndërtuar me dashuri dikur, pavarësisht përsëri foleja. Kujdes. Ëh. Ka një gjë. Pavarësisht se ai thotë unë pendova për këtë, shikoni veprimet që ai bën. Patjetër, patjetër. Sepse ka shumë mundësi që ai për një periudhë të shkurtër të bëhet satari atë që ai do. Dhe pastaj të kthehet përsëri atje ku ka qenë. Ka një gjë. Unë e kam thënë dhe në herë të tjera. Mm-hmm. Që në çastin e parë, vajza, zonja, çfarë jeni zonjusha, që shkoni kontaktoni me një djalë, që uleni pini kafe me të, që ai ju flet ose nuk po flasim në çastin e flirtimit, por në çast që gjërat kanë filluar të bëhen serioze dhe ju po thuajse dilni për ditë për kafe apo mm-hmm. për të ngrënë apo puna juaj. Ai ju tregon se çfarë është në veten e tij, çfarë karakteri ka dhe si është ai në jetë. Asnjëherë po ndodh ajo, si themi, epshi i madh, eros i madh që ju nuk i shikoni këto, nuk i lexoni që ne kemi thënë kush e di sa emisione se çfarë shenja jep ai që është xheloz, ai që është i egër me ju, ai që është i dhunshëm, ai që është pianec, ai që është me karakter të dobët, ai ja u thot që në takimet e para, pa vajtur ju drejt finales që ai do për t'i çuar në shtrat, ai ju tregon çfarë është në të vërtetë. Vajzat duhet të jeni të zgjuara, por shpesh gaboni për arsye të erosit të madh, të hormoneve që zgjejnë në trupin tuaj për të bashkuar me një mashkull. Kujdes, kujdes, kujdes. Sepse ato dështimet që thonë jo u ndan për arsye ekonomike, nuk janë ndarë për arsye ekonomike. Është dhe ana ekonomike një ndër faktorët, por janë shumë faktorë që ti nuk mundet i lexoje ditën e parë apo ditët e para të takimit. Pastaj ky folklorizmi që u ndan për arsye ekonomike se si pëlqen ekonomia e politika e shtetit, ato janë gjëra të tjera. Se ndahen dhe në Amerikë, themi në vendet më të suksesshme ose në vendet sociale që kanë të gjitha, prap ndahen. Për arsye ekonomike nuk e besoj. Ndahen për gjëra të tjera që nuk mundet t'i lexojnë në çastet e para. Ashtu siç tregon mashkulli, tregon dhe femra siç është në karakterin e saj. Të dy duhet të lexojnë njëri tjetrin. Prandaj kemi institutin ton, na drejtojnë, ti mësojnë, ti trajnojnë çfarë duan le të bëjnë. Kur themi që dashuria është e verë për fona, çfarë numri është?
Po është e verbër s'ka sypra? Është më lehtë s'ka mbështjellë të dytë syçkat. Nuk është dashuria e verbër. Është flasim e kam fjalën për Erosin, për Epçin, që aty është kërkesa e hormoneve është e lartë. Ktu për këtë lloj, si dashuria është gjithjetër, Epshi është gjithjetër. Mirë, von, shpejt s'kemi kohë, nuk to kohë, ka shanse që të ketë një rikthim midis mish partnerit me ka shanse. Por kjo ndodh rall dhe uroj që të ndodh sa më shumë, mm-hmm. Por kujdes sepse ju e keni provuar atë qull. Qar. Tani do frynin dhe kosit, kujdes mos e bëni sepse po u konsumuat ju. Ike hajde dhe është si parkimi që vjen e futen makina sa herë të doja, kanë mbaruar, nuk është jeta juaj ashtu. Okej, okay, mirë. Kto ishin për sot këshillat e Vonit dhe mësimet që dha Voni për sugjerimet. Sot? Sugjerimet, por ajo që ju themi ne, e dini ju se si zgjidhni problemet tuaja. Përgjigjeni pyetjes së parë, pse duhet të kthehem unë tek ai? Pik mbaroj. Mirë, kaq për sot dhe unë dhe Voni ju themi natë mirë gjithë, patjetër si në rojin tim që është atje. Dhe u dhe mbar atyre që u thënë. U themri. Natë mirë, dëgjojmë shumë më sipër.